Rreth 1230 nxënës të klasave të pesta në Shkodër janë nënshtruar sot testimit kombëtar vlerësimi i arritjeve të nxënësve të arsimit fillor në lëndët gjuhë shqipe, matematikë dhe dituri natyre. Është një testim që bëhet për të vlerësuar njohuritë që nxënësit kanë përfituar në 5 vitet e arsimit fillor. I nënshtrohen vetëm nxënësit që ndjekin klasat e pesta dhe janë të organizuar në 13 qendra provimi. Janë 63 shkolla të organizuara në këto 13 qendra dhe 1231 nxënës që do i nënshtrohen testimit ose procesit të vlerësimit të arritjeve të nxënësve në arsimin fillor. Kemi 14 nxënës me aftësi të kufizuar, të cilët do kenë testin e tyre të veçantë, por sigurisht do kenë edhe një mësues që do i asistoj gjatë gjithë procesit të testimit. Ky vlerësim organizohet nga Qendra e Shërbimeve Arsimore dhe shërben për të identifikuar nivelin e njohurive dhe aftësive të nxënësve, gjithashtu për të analizuar anët e forta dhe dobësitë në procesin e të nxënit. Qëllimi kryesor në fakt i këtij vlerësimi dhe i këtij procesi është për të vlerësuar njohuritë që nxënësit kanë përfituar dhe kompetencat kyçe që nxënësit kanë përfituar në gjuhë shqipe, matematikë dhe dituri natyre. Ka një qëllim tjetër që për të parë edhe nivelin e aktualizimit të këtyre njohurive në situata reale, por nga ana tjetër qëllim kryesor është edhe për të evidentuar mangësitë dhe nevojat për ndërhyrje në procesin e të mësuarit. Ky testim vlerësohet me pikë dhe jo me notë, ndërsa rezultati kërkohet më tepër për të parë nivelin e arritjes në përfundim të ciklit fillor.